Emanuela Jaku nga Dajqi i Lezhës është vetëm 21 vjeç dhe ka pasion endje në tezgja. Ajo është studente e degës matematik fizik dhe kohën e lirë, ja kushton artizanatit që si pasaj janë të lidhura me njëra tjetrën. E frymzuar nga një grua e fshatit, Emanuela nisi ta mësoj këtë zanat 4 vite më parë dhe sot e ushtron me përkushtim e pasion. E kisha më fakt si pasion që është isha mozën që punot edhe me mandën ta me thosha pse mos me përvu edhe onë, është diqa e re, diqa shumë e bukur, aq më tepër që përfaqëson traditën edhe kulturën teme. Edhe më shtyu diçka për mend. Emanuela është një nga artizanet më të reja në moshë dhe fillimi nuk ka qenë as pak i lehtë për të. Të njohurit dhe shoqëria fillimisht e shihnin me habi, teksa nisi të merrej me këtë profesion të vjetër, i cili për fat të keq në ditët e sotme është drejt zhdukjes. Fillimi ishte i vështirë, me rrit kot, është i vështirë sepse nuk ka se bëjmë diçka që e bën gjithkush. Mundohna me i dhënë shumë rëndësi cilësisë punës. Dhe gjithë gjatë dhe një dërim shumë papam për me arritë perfekcionin. Dhe shëqnija, kur e merë vesht, oh, ti, ka qëri, studente, merësh me artizanat, është diqa që jo shumë kush e banë në fakt. Puna në të zgja kërkon për kushtim dhe dërim, por mësë shumë ti kërkon ta duash atë. 21 vjeçare në gjejmë duke punuar një strajtës, një punë artistike mjaft e vështirë që kërkon kohë, thot Emanuela. Si që shini, i kam bon nga ona mrapsht, se kështu është ky proces. Ashtë gjithka me numrim, me dhogaritje. Unë cishë modelet nëzirën para në një flet, që tjetë ma qartë se që ka me ba. Përshamë nga dy fija është se cila drasë, këso si që i quim na. Ta shë jam su, por në fillajmë normalisht të ka vështirësin e vetë, se donë shumë dorim, se një me dalë gabim nuk del forma dhe gjithka prishet. Dhe është ashtë ma vështirë me shkatru një gabim sa do të vogël, se sa me kështu dënë shumë kohë me e bo. Ndërkohë ajo thotë se nuk do t'i ndalet artizanit, Emanuela Jaku ka një mesazh për bashkëmoshatarët e saj. Nuk do t'i heku dorën nga kjo punë, se më pëlqen shumë. Ku me e marë sa ma shumë tri, të vinë, të afrohen, të punojnë, se nuk më thëmë se është një punë që ka të ardhurën e shumë të majë në Shqipni, por është diqa ndryshe. Edhe nësë dhe mu përfaqësu si një ri, ja vlen si punë për me të regu vetën, unë di me bo. Vetëm për me përkushtim mund të arrehet çdo gjë. Zadrima Lezhës është një zonë me traditë artizanati dhe pavarësisht vështirësive me shumë sakrifica, ky profesion po vazhdon të mbahet gjallë edhe në ditët e sotme. Mimoza Pietra është një prej artizaneve të vjetra që të zgjahun, po e përcjell edhe tek brezi i ri. Po të pasë na bëjmë gjona edhe për të reja. Shumë kanë filluar të ta dunë si zanat. Synimi jem ka qenë që vetëm të moshat e reja. Këtu ka kënë këmullja jeme dhe këtu besoj që këte kam arrit. Përveç vështirësive tjera që thamë, nuk ashtë se ka dhe nuk ashtë se siguron dhe shumë të ardhëna. Artizanët kërkojnë më shumë bështetjen nga shteti me qëllim ka përcimin e vështirësive e që tradita të mos humbas, por të trashëgohet edhe tek të rinjtë.